Shkues të nderuar, përshëndetje me debatin e drejtë për drejtë argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Dal nga dal, por sigurt po formohen të gjitha kushtet për fillimin e debatit për propozim ndryshimet e kushtetutës në trupat kuvendore në Kuvendin Republikan. Sot në Kuvend u soll edhe vendimi për formimin e trupit për pajtim kombëtar, edhe pse ky u quajt trup për pajtim kombëtar, që në fillet e saja u bën një përçarje e thellë ku nuk ishin të pranishëm deputetet e VMRO-DPMNE-s, ndërsa deputeti i vetëm i Aleancës për Shqiptar lëshoi takimin në fjalë. Gjithashtu për nesër është paralajmëruar edhe fillimi i debatit në Komisionin për çështje kushtetuese, ku do të shqyrtohen nga ana e deputetëve katër amendamentet e propozuara për ndryshimin e kushtetutës në përputhshmëri me marrëveshjen e Prespës. VMRO-DPMNE opozitare edhe më tej ka paralajmëruar se do të kundërshtoj përmes debatit këto ndryshime të kushtetutës. Mirpo, kryetari i parlamentit, zotri Talat Xhaferi, thotë se opozita maqedonase nuk ka gjasa reale për të bërë obstrukcion për miratimin e këtyre ndryshimeve të kushtetutës. Edhe pse qeveria nuk ka pranuar propozimet e opozitës shqiptare për ndryshimet kushtetuese, Aleanca për Shqiptar edhe më tej këmbëngul që të njëjtat t'i propozoj. Me ndryshimin e tekstit të preambullës, krahas theksimit të manifestit të KÇKM-s, do të figuroj edhe marrëveshja e Ohrit. Për fillimin e debatit në komisionet e kuvendit për ndryshimet kushtetuese, çfarë debati pritet, dhe çfarë strategjie do të kenë partitë politike shqiptare gjatë këtij debati, në panelin e sontëm në argument do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi. Kastriot Regjepi, nën kryetar i Lëvizjes Besa, dhe Argëtim Saliu, profesor universitar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Shkues të nderuar, në panelin e sontëm ishin të parapar edhe përfaqësues të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të Aleancës për Shqiptar, por deri në fillimin e debatit, me siguri për shkaq që objektive prezenca e tyre ende nuk është realizuar. Para se ta fillojmë debatin, mysafir të nderuar, në studio do të ju kshaftuar ta ndjekim kronikën e kolegut të deskut informativ që ka të bëjë me themelimin apo marrjen e vendimit për formimin e trupit koordinativ për pajtim dhe më pas do të kthehemi sërish në studio. Me iniciativë të grupit të pavarur të deputetëve në kuvend u mbajt koordinimi mes kryetarit të kuvendit Talat Xhaferi me përfaqësuesit e partive politike që nuk kanë grup parlamentar dhe shefave të grupave parlamentare lidhur me formimin e komisionit interpartiak parlamentar për pajtim dhe integrim. Në këtë takim u vendos edhe për përbërjen e formimit të këtij grupit, ku u vendos që ky trup koordinues të përbëhet nga nënkryetarët e parlamentit, koordinatorët e grupeve parlamentare dhe deputetët të cilët nuk janë të organizuar në grupe parlamentare. Këtë sot e potencoi pas takimit kreu i kuvendit Talat Xhaferi, i cili nuk do të jetë pjesë e këtij komisioni. U vendos themelimi i grupit interpartiak parlamentar për pajtim dhe integrim, i cili do të përbëhet nga nënkryetarët e parlamentit, koordinatorët e grupeve parlamentare. U vendos që të udhëhiqen nga dy bashkë kryesues dhe ato do të jenë nënkryetarja Remenski dhe Aleksandrova Emilia. Ky komision do të udhëhiqet nga dy bashkë kryesuesit, nënkryetarin Frosina Remenski dhe Emilia Aleksandrova. Në këtë koordinim nuk morën pjesë koordinatori grupit parlamentar të VMRO-DPMNE-s, ndërsa përfaqësuesi Aleancës për Shqiptarët Suria Rushiti e lëshoi mbledhjen. Ndërsa dy partive të Lëvizjes Besa do t'i takojnë nga një përfaqësues. Që në fillim kërkova, domethënë në paraqitjen time, sqarime se cilat janë qëllimet e formimit të këtij grupi, cili është bazamenti i pajtimit, kush me këtë duhet pajtohet në këtë drejtim. Dhe fitohet përshtypja se bëhet fjalë për një nevojë të politikës ditore, qeverisë aktuale, por edhe më keq mundësia e hapjes të një dere të vogël rreth cilës do shtyhet përpara procesi i amnestisë. Ne jemi kategorisht kundër kësaj, për këto qëllime të paqarta deri më tash që formohet komisioni, ne nuk do të marrim pjesë. Ishte vetëm iniciativë për të formuar një grup
partijak brenda në kuvendin e Republikës Maqedonisë dhe ne e përshëndesim këtë iniciativ ndërsa sa i përket përmbajtjes metodologjisë së punës do të prezentojmë qëndrimin ton për së cilin propozim dhe për së cilin ide e cila do të parashtohet në këtë grup në kuvend. Parlamenti diskuton aspektin procedural të çështjes në bazë të informatës që gjykata ka lëshuar deri te kreu i kuvendit, por për thelbin e bisedave dhe peshës të cilën do ta ketë ky komision, të cilat vepra do të përfshihen në këtë pajtim, do të vendoset në mbledhjen tjetër ku do të kompletohet komisioni. Zoti Kastriot, ndëgjuam qëndrimet e pro dhe kundër pjesëmarrësve që kanë qenë në mbledhjen e sotme të këtij trupi të pajtimit kombëtar. Më intereson se a mund të quhet ky një trup i pajtimit kombëtar, kur që në fillimet e saj ka kundërshtime diametralisht të kundërta mes partive politike. VMRO-DPMN nuk ka marrë fare pjesë në takimin e sotëm, ndërsa përfaqësuesi i jashtëm ka lëshuar takimin. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Sa i përket këtij trupi që sot e pat takimin e parë, u paralajmërua nga kryeministri mbas rastit të votimit me 2/3 për hapjen e procedurës për ndryshime kushtetuese dhe me paraqitjen nga ana e kryeministrit për një nevojë për pajtim, kishte reagime të mëdha edhe në opinion, por edhe një konfuzion edhe në partit politike, pasi që kur kush nuk e dinte që çka nënkupton ajo, dhe ai edhe ai më ndaj filloi me diktatat të ndryshme ta sqaron ose të plotëson atë propozimin e tij që ndoshta e mendoi ti ndryshe, por më ndaj edhe retirojti nga opozitë. Dhe vetë procesi i mbajtjes të takimeve koordinative të përfaqësuesve të grupeve parlamentare dhe të partive që janë në parlament për ta shqyrtuar nevojën për themelimin e një komisioni të tillë, një trupi të tillë, nuk rezultoi me sqarime. Dhe vetëm se konstatuan që duheshte ka nevojë që të formohet një komision dhe do të sqarohet në paraprakisht në koordinimin i cili u mbajt sot që për çka bëhet fjalë. Për fat të keq edhe pse u përmend si komision për pajtim, dhe disa fillun të interpretojnë si pajtim kombëtar, vetë nga deklaratat e deputetëve që e kanë dhënë mbas seancës, po edhe mbas të informacioneve që i kemi nga përfaqësuesja, nga deputetja Lëvizjes Besa, që ka qenë në këtë koordinim sot fillestar, aty është biseduar për se ky trup që do të formohet, sot së flasim për një komision pajtim, po kjo është një trup për pajtim interpartiak. Dhe edhe pse në fillim është përmend interpajtim dhe për integrim, tash po del prej një komisioni për falje, për pajtim kombëtar apo sidoqoftë shoqëror si përmendte kryeministri, tash po del për një komision për pajtim interpartiak, që do them të drejtën, ne ende nuk e kemi të qartë që ky trup çka do të bëj, çka është agjenda e tij, dhe do të shqyrtojmë në organet partijake qëndrimin rreth pjesëmarrjes në një trup të tillë i cili do të shtoqejmë për pajtimin e ndërmjet partive. Si janë ato parti që duhet pajtohen? Dhe ka nevojë gjithë parlamenti, gjithë ato deputet të jenë të angazhuar për të pajtuar ndoshta dy parti politike, të cilat në shikim të parë ndoshta duken që edhe janë të idhnuara, por kanë patur koordinime mjaft të gjata me komisione vetanake veç si dy parti, flas për LSDM dhe VMRO, dhe kur i kanë sinkronizuar disa e ligje që mande edhe janë votuar edhe me pjesëmarrje në deputetëve të VMRO-s. Kështu që nëse gjithë kjo po bëhet, dhe të përkujtohemi që ideja e këti dhe kërkesa ishte një nga kërkesa të cilët e dorëzuan 8 deputetë që u shkëputën nga kërkesa të VMRO-s, prej të cilës në ato të deputet ka dhe prej partisë socialiste, nuk e se 7 tjerët janë të VMRO dhe PMN-s, dhe një nga kërkesat, përveç propozimet amandamente, ishte edhe formimi i një falloj komisioni. Dhe po kryohet një përshtypje që gjithë kjo po bëhet vetëm se që ti të kënaqen
këto deputet me kërkesën e tyre dhe të faktorizohen një filloj procesi i cili nuk e dim çka të ketë rezultat përfundimtar dhe do të ketë fuqi juridike vendimi këti komisioni, për atë shkak ne përdalim nga përfaqësues të partive tjera, procesi ajo ngeli deri në fund që të mund të informohet dhe në pas të informacioneve do të marrim vendim që si do të jetë pjesëmarrja, do të shqyrtojmë pjesëmarrjen tonë në këtë trup. Zotë Arkthem, cili është vlerësimi juaj se a ka ardhur koha në Maqedoni të formimit dhe të veprimit të një komisioni të këtill, ashtu si që ceku edhe zotri Kastrioti, se nga një komision i paralajmruar për pajtim kombëtar, tani gjithnjë më shumë po flitet për një komision për pajtim interpartijak. Mirë, tani më është më se qarë se vendi po zgjohet, apo më mirë me thonë po rizgjohet nga krizat e thella politike të një pasnjëshme që kemi pasur, po rizgjohet nga ajo kthetër e politike të cilën e mbisëmbronte vendin në këto vitet e fundit, do thotë ai tranzicioni stresgjatur politik, social dhe ekonomik. Tani më kemi hapat e para, një ndërmarr hapat e para, ne kemi mungesë informacioni, se sot vetëm ka qenë në takimi i parë koordinativo konsultativ në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, ende nuk kemi informacione të qarta për metodologjinë, qëllimet finale, se që vendi ndodhet përpara proceseve të mbla eurointegruese aty në domen, do thotë janë disa procese aq të rëndësishme sa që këtu duhet parashihet edhe çështja e faljes, do thotë jo vetëm brenda etnike ose interetnike maqedonase ose maqedonase, por këtu duhet parashikohet dhe zgjerohet çështja e këtij komisioni parlamentar edhe për pajtimet mes dy komuniteteve më të mëdha këtu në vend, se kemi pasur raste të ndryshme montime të proceseve politike, dhe në qoftë se kuvendi është institucioni më i lartë juridiko-politik i vendin tonë, pra imi demokraci parlamentarë, dhe në këtë rast në qofë se këj komision i tilë është formuar, atëherë letë parashikohen, do të thotë në letë parashihën dhe gjitha proceset tjera politike të cilat e kanë tanguar Maqedoninë dhe veçanërisht sistemin e drejtësisë. Proceset e eurointegruese janë proceset të vështira, të gjata, kërkojnë mundim, kërkojnë bashkëveprim, harmonizim të qëndrimeve. Tani është momenti, do të thotë që elitat politike, subjektet politike shqiptare të jenë më të vëmendshme. Dhe unë uroj që si pjesë e këtij komisioni të jenë gjitha subjektet politike shqiptare, parlamentare që janë pjesë përbërëse, do të thotë që kanë përfaqësuesit e tyre në kuvend, se këtu të shtrohen edhe kërkesat e popullit shqiptar. Jo vetëm pajtimi vetëm për rastin 27 prill, po të bëhet diçka edhe më e madhe se ajo, sepse vendi ne në NATO dhe mbaj nuk mund të shkojmë me hasmëri, me inate dhe me përçarje. Në qoftë se formohet një komision i tillë, atë le të parashikohen, le të parashihen edhe proceset të tjera politike. Po, unë kur jemi këtu zoti Kasio, do të kisha dashur të pyes edhe në opinion, nuk krijua një huti se çka do të thotë pajtimi, falja apo amnestia. Në fjalorin juridik, të gjitha këto kanë kuptime të kundërta dhe nuk mund të futem me një kosh. Jo, shajt ndërlidhur me atë që tha profesori që edhe ne do të ishim të gatshëm të dëshirojmë të marrim pjesë në një trup, në një komision, në një trup punus i cili do të kishte trajtuar çështjet e nevojshme për të pajtim më të gjerë dhe fund fundit për të formuar një kohezion shoqëror si interetnik. Sa i përket prat e ceka dhe më parë, ne nuk kishim të qartë çka në këtë kumton të kryeministrin e pajtim. Mile në një premedihumeve me një përfaqësues të qeverisë, i gazetari tha si po e seronte zëvendës kryeministri, tha po e bjen që në fund do të ngrihen të gjithë deputetët dhe do të përqafohen. Shifni, për këto pajtime të tilla nuk ka nevojë organet shtetërore, parlamenti, komisione. Nëse flasim për një situatë kur dolëm nga një krizë e thellë dhe kur kooperojmë ndaj proceseve të integrimeve, dhe kur duam të ndërtojmë një shoqëri të shëndosh, që të reflektojë përvarjen multietnike edhe shteti, aty duhet të ketë një proces, a që e pajtim, a diskutim, apo debat, për të i kalimin e shumë çështje probleme që ne kanë bënë nga i kaluara, si që përmendë profesori njerës rastet të montuara të cilat enda nuk janë zbatuar deri në fund, kemi raste që të ku me vendim gjysor janë liruar, po kanë probleme me dëmshpërblimin, thot nuk plotësohet ajo që ka qenë deklarativisht e premtuar nga partia që është tashin në pushtet, dhe ka një gamë të gjëra që duhet të trajtohen. Dhe është moment shumë i mirë, pasi ka gatishmëri dhe duam që ne tash të tejkalojmë disa qoftë probleme
partijake tensionime brenda një etnia apo edhe etnive tjera, duhet që të krijohen trupa që do të japin rezultat konkret. Neve si parti, si Divizia Besa, në parim jemi për pajtim, për një harmoni, për të kalimin e mosmarrveshje, për rregullimin e çështjeve. Mirë, por në asnjë moment nuk do të kishim përmbajtur ndërhyrje në gjyqësor, në vendimet e gjykatave dhe proceseve, dhe të mendohet për ndonjë amnesti për rasteve të cilat kanë të bëjnë me që trajtohen kohët fundit, ku është edhe pjesa edhe 27 prillit. Çfarë shembull do të kishim dhënë neve gjeneratave të ardhshme, qoftë politike, por edhe gjeneratave që vinë, që sistemi i kapur, shteti i kapur, i cili ishte një nga vetët më të mëdha nga faktori ndërkombëtar në krizën e thellë, çfarë sinjale të jepnim? Do thotë bëj çka duash, në fund do të vjen një falë, një amnesti edhe do të fshihet. Kështu që duam që gjyqësori të pavarësohet thërsisht, që pushteti i tanishëm mos vazhdon me praktikat e pushtetit kaluar duke bërë ndikim dhe duke patur duart e saj në gjysor, po ta lënë që të vazhdon dhe proceset deri në fund dhe të shohim rezultatin kush është i fajshëm, kush është i pafajshëm, po jo me intervenime politike. Zoti Kasriot, praktika parlamentare nuk jep do të shpresë për shkorjen deri në fund të proceseve me duke formuar komisione hetuese parlamentare. Zoti, kemi pasur edhe raste të tilla të mëparshme ku janë formuar komisione hetimore parlamentare, por që fundi ka qenë, do të thotë, pa përfundi, pa konkluzione konkrete. Po, vetëm do të kisha dashur të pyes zotin Kastriotin se gjithë kjo ide për formimin e këtij komisioni dashja apo pa u lidh me rastin e 27 prillit. Nëse bëhet ndryshimi i këtij komisioni, veprimi, fushveprimi i këtij komisioni dhe kjo kap një gam më të zhëruar, atëherë si Lëvizje Besa do të kërkonin nëse në një ligj për amnesti eventuale të kapen edhe raste si që është rasti i Kumanovës, të gjitha rastet ku janë tanguar shqiptarë? Në rast se vjen, se profesori përmendi komisionet anketuse, po e kanë atë veprim që e thati ju, po kjo është një trup koordinativ i cili në fund do të ketë asë një konkluzion, asë një pasoj praktike e rejtë për parlamentin tonë. Kjo është një improvizim, mu mendoj që edhe kryeministri u gjendë një situatë kur duheshte që të pranon një kërkesë nga grupi që ishte shumë e rëndësi për të mbri votën 80, dhe pse neve flasim për amnesti dhe ju e parashtroni pyetjen si dhe mos lidhur me 27 prillin, është për shkak se minimum 7 prej atyre deputetëve kanë lidhje, ose direkte në rast, ose kanë familjar, apo miq të afërt, involvuar në rast. Po, të involvuar si në rast 27 prillit, po si në rastet të ngritura nga prokuroria speciale. Pra atë me automatizëm neve supozojmë se është duke shkuar në drejtim. Po në atë rast do duhet që të themelohet një komision qartë i dedikuar dhe i përshkruar çka është qëllimi, dhe atëherë ne do ta marrim vendimin tonë si parti politike për pjesëmarrje dhe jo me kërkesat tona. Profesor, kur jemi këtu, edhe një pyetje, sa formimi këtyre komisioneve, sa veprimi këtyre në praktik mund të ndikoj apo është ndërhyrje në sistemin gjyqësor? Shikoni, formimi komisioneve të tilla në kadrë të kuvendit të Republikës, do thotë janë komisione ku gjëra gjatë debatohet për rastet të cilat kanë ndodhur, duke i përdorë gjitha ato dëshmi, fakte, argumente, video dhe inqezime. Këtu nuk duhet të ketë ndërhyrje në gjyqësor. Këto duhet raportet finale të dalur nga komisionit parlamentar, në rastin konkret për këtë komision që flasim, duhet ju dërgohet si dëshmi organeve gjyqësore, pa ndikuar drejt për drejt në pushtetin gjyqësor. Pushteti gjyqësor është i pavarë. Dhe këtu ne do të shikojmë qëllimin final të kryeministrit sa bëhet fjalë për falje apo për amnesti. Derisa nuk ka epilog përfundimtar, derisa ai epilog përfundimtar të dorëzohet organeve gjyqësisë, dhe ato të marrin këto si dëshmi, nuk kemi do të thotë finalizim konkret të këtij qëllimi. Edhe pse pa është e dukshme që të thotë moment fundit të siguron vota, gjithë ato kishin presione politike, takime, kontakte të fshehta, por ama gjithë ato ishin të bëra larg syrit të opinionit, larg opinionit publik dhe shia qarë që deputetet të cilet janë e siguruan shumicën për të votuar të këto ndryshimet kushtetuese janë në një farë forme ata të cilet kanë qenë pjesëmarrës në kuvend,
por t'ja lajm do thot punës komisionit, t'ja lajm organeve gjyqësore që marrin mendimet e tyre. Ta prasim edhe realitetin se dhe gjatë kësaj kohë të formimit të këtij trupi koordinativ, proceset gjyqësore kanë vazhduar, nuk janë ndërprerë sidomos për rastin e 27 prillit. Janë është pushtet i ndarë, ato nuk u zënë ndërprerje, ato duhet të vazhdojnë. Pavarësisht debateve politike që duhet të, që do të zhvillon kuvendi, ato nuk u zënë të ndërpritë, pasi që tani më kemi në mbikëqyrje të fuqishme ndërkombëtare. Dhe kështu që çdo implikim i situatës, çdo ndikim i pushtetit ekzekutiv ndaj gjyqësore do të shpihet do të thotë në reagimin e faktorëve ndërkombëtar. Organet e gjyqësisë duhet të bëjnë punën e tyre, ato duhet të merren me sistemin e drejtësisë, ndërsa kuvendi duhet që këto ti debatojë dhe me bazë fakteve argumenteve ata të sjellin një konkluzione të cilat mendojnë të sjellin. Si organe. Dhe Komisioni Evropian, një nga pikat që kishte sugjerimet si detyra që ja dha Maqedonisë, se ne do të përkujtohemi që nuk morëm ftesë për fillimin e bisedimeve për integrimin në Bashkimin Evropian, por morëm një ftesë të kushtëzuar me një listë detyrave shtëpisë që t'i plotësojmë obligimet, një nga ato është pastrimi i tërësishëm i këtij rasti 27 prillit. Kjo është në kundërshtim me mendimin që të mendojmë se dikush don që të ngrenë ndonjë iniciativë për amnesti. Mos flasim për shtyllën e sundimit së drejtës. Do të janë gjitha parakushtet që janë edhe të vlerat NATO-s edhe të BE-s dhe parakushte për antarësimin dhe për fillimin e bisedimit me Bashkimin Evropian. Kështu që veprime të tilla do të kishin qenë në kundërshtim me këto raporte dhe në fillim mënyrë improvizim dhe një kuti që ne nga një ram po themi që duam të integrohemi në këto asociacione në NATO dhe në BE, nga ana tjetër veprimet tona janë në anën e kundërt të plotësimit të obligimeve. Sa i përket çështjes së gjyqësorit dhe të rasteve që e përmendën profesorët që vazhdojnë. Ne na vjen duhet ta përmendë si Lëvizja Besa që më ndërtparit që e përmendën nevojën e themelimit një prokurie speciale. Por gjatë asaj kërkese, patëm kërkese dhe themelimit të një gjykate speciale. Për shkak se ishim vendishëm që me blokadat që bëheshin nga gjysori me qeverisjen e kaluar, blokoheshin gjitha proces që filloheshin. Bile, kishte tentativa që të zvaritën sa më shumë, që mos mund të ketë drejtë të ngrenë procedura, dhe tash jemi në kohë kur ka skadu mandati i çështjes të njëjtë procedurave, por duhet t'i transferon në gjykatën publike, prokurinë publike, dhe për këtë shkak na vjen keq që nuk ju dha një shans procesit që të mundeshte të pastroheshte me këto raste shumë më herët, por tash gjithsesi dëshirojmë që në mënyrë jo selektive të përfundohen të gjitha rastet, si dhe rastet e fundit që përmenden që janë në faza para hetimore e kështu me radhë. Profesor, kur po flasim për politikën dhe gjyqësinë, ndërhyrja apo kompetencat e njerëz apo tjetrës, keni pasur disa shkrime shumë interesante në opinion se a ka ardhur koha për një rating të gjyqësorit dhe politikës në Maqedoni. Cili është mendimi juaj? Ka ndryshuar? Ka ardhur koha? U shiveni rrugtimi i Maqedonis drejt procese vërintegruese dhije fillon të zyrtarishë nga viti 2005. Dhe ne që nga viti 2005 e këndej kemi raporte permanente nga Komisioni Evropian që të shteti të thotë të lirohet nga ndikimi i partive politike në gjyqësor, në media, reformimin e gjyqësore, reformimin e administratës publike. Procesi vetingut është një proces shumë i rëndësishëm, është një proces hetimor, ku të gjitha institucionet e prokurorisë, gjykatave dhe politikanët do të vijen nën thjerës, nën kontrol të rep nga një institucion që do të jetë me përbërje vendore dhe ndërkombëtare. Vetingu është një proces që kërkon kohë, mund dhe shumë energji. Pra, ne kemi edhe rastin tani që filloi vetëm se procesi vetingu në Shqipëri, si vetëm kaloi gati se një vit e gjysëm dhe si vetëm se procesi sa vështirë kalon. Do thotë aty futën në lup të gjithë gjykatësit, prokurorët dhe politikanët. Koha për veting në Maqedoni është o tani o kur. Nuk mundim ne të hecim para drejt antarësimit të vendit në NATO dhe pastaj në BE pa reformim të sistemit të gjyqësisë. Aq më tepër kur nga përgjimet e publikuara nga opozita maqedonase ne patëm rastin dëgjojmë disa përgjime ku nëpërmjet telefonata janë zgjedhur gjykatës, prokuror, kryetar gjykatave kështu me radhë. Sistemi i drejtësisë, liria, drejtësia, barazia janë postulate më të rëndësishme në Bashkimin Evropian. Pavarësia gjyqësorit,
reformimi i sistemit të gjyqësisë me gjitha para organe, prokurori, ministria apo mbrëmshme, gjykata. Reformimi i ambasadës publike janë procese të cilën vendin tani veç e tutje dhe fillojnë ta presin. Dhe shihni, tani është koha kur qeveria e Republikës së Maqedonisë është duke hartuar, do thotë raportin 18 mujor të qeverisjes, dhe në atë raport thuhet se do të përfshihet edhe çështja e konfiskimit të pasurisë të gjitha atyre funksionarëve nga e kaluar të cilët janë pasuruar brenda një periudhe të shkurtër kohore. Do thotë vetëm këtu kemi implikim të fuqishëm të drejtave, do thotë vendimeve rregullore të Bashkimit Evropian kashi politikës të Maqedonisë. Vetingu duhet të fillon, por është proces i vështirë. Profesor, kjo zdomen se askush nuk është kundër fillimit të këtij procesi, po zoti Kastriot, a janë pjekur kushtet, a jeni të gatshëm ju politikanët që edhe ju të hyni këtij procesi? Shifni, kur fliste profesori për procesin e vetingut edhe cilin po ashtu e kam lezuar edhe kam analizuar si shembul në Shqipëri edhe atë para zgjedhjeve 2016 parlamentare, po edhe pas zgjedhjeve kur ishim në kontakte iniciale për ndoshta për mundësinë për të hyrë në koalicion qeveritar, në atë kohë edhe si ishte konstituar parlamenti, ju e dini që ishte një blokat madhe nga bamëroja, dhe kemi patur disa takime konsultative si ishte ideja, përmendesh te edhe publikisht shembulli i vetingut nga si model që mund të merret nga Shqipëria. Por ne diskutonim edhe për një farë lloj parimi të vetingut edhe gjatë formimit të koalicionit qeveritar. Me atë që propozonim që partnerët e koalicionit të kenë një mehanizëm të konsenzusit edhe të në përzgjedhjen e kuadrave që do të përfaqësojnë. Cedin opinioni, ne nuk u bëm pjesë në atë kohë të koalicionit qeveritar dhe e shprehën edhe publikisht edhe jatë bisedimeve, por edhe pas asaj që dëshpërimin tonë që në përbërjen e koalicionit qeveritar pati figura politike nga e kaluara. Tash, ne po flasim për vetingu. Kjo nuk mundet që nuk u pa një gatishmëri që të ndryshohen disa nga figurat që kanë qenë në regjimin e kaluar me përgjithësi ministrore apo përgjithësi publike në institucione, që tregohet që tash ka një qasje të re. Duke respektu prezumpcionin e pafajsisë, tu nuk ndërhy. Mirë po, nga ana tjetër, basi që ndoshta në atë moment ishte pa mundur në bisedime me kryeministrin, ai thoshte që fund-fundit nëse jo, nëse paraqitet në një rast për në një funksionar, ai pa marrë parasysh kush është, ai do duhet që të merë të dorëhiqet dhe derisa të pastrohet çështja që a ka e fajsisë të tij, ai nuk guxon që të mbetë vartës si i funksionarëve. E tash ne për çfarë vetingu flasim? Ne kemi zëvendës kryeministrin i cili për të cilin PSF-ja filloi të procedurë pahetimore. Dhe tash e publikoi ti. Dhe pse ne e dimë që para një viti veç ka qenë aktuale edhe në sirtarët e gjykatës ky rast. Ne kemi rastin e ndarjes të fondeve për inovacion, ku shumë funksionar me familjarë të tyre, me bashorte edhe me kompani, me familjarë të tyre kanë konkuruar dhe kanë marë, do t'ju jepesh të tash e në të procedurën po si arojnë që sa mujë kalojti, dhe ne po flasim për një veting të rësishëm. Vetingu e shifrin në Shqipëri solli një situatë që shumica e në gjyqësor u tërhoqen, nuk pranuan të nështrohen vetingu dhe i lëshuan. Para prakesh, para filluar. Po, ajo është një proces shumë i mirë dhe do të këshim përmbajtur fuqishëm, shkak se një nga postulatet të angazhimeve tona programore është lufta kundra korupcionit dhe funksionimi i drejtës. Dhe do të kishte qenë shumë mirë. Mi po mendoj që për momentin në bazë të funksionimit të partisë, ku na reciklohen ne funksionar, ku edhe prokurori publik i cili u zgjodh, ne mezi presim që zoti Zvelevski të shkarkohet, mezi shkarkun dhe në fund sillet një prokuror publik i cili ka qenë i përzier në raste kur kanë qenë objekt i atyre raste regjisore shqiptare, si rasti i organizacionin atëherën i para ushtrisë e kështu me radhë, çfarë vetingu flasim neve këtu? Dhe unë mund të them, mund të shpreh personalisht e të ndaj dhe mendimin e shumicës, jemi dëshpruar nga qasja e kryeministrit që mos t'i plotësojë pritshmërit të të gjithë atyre qytetarve që esin marshonin, qoftë si qytetar, qoftë shoqata jo qeveritare, për të ndru regjimin,
dhe tash balafaqohemi me qasje të njajtë dhe me përgdhelit disa figurave. E keni zëvën së kryeministrin Angjushev, si përshemo, që disa herë ka qeni përmendur në raste ekonomike. Dhe në një moment kryeministri tha, po nëse neve i shkarkojmë njerëzit, ku do gjejmë tjerë? Shifni përgjigje ati. Ne kishim rastin kur vajza e një funksionarit lartë të Ministrisë Punët të Mbrenshme, kështë e përdorur makinën zyrtare, dhe ai ministri kërkoj të shkarkimin. Ata shkarkuan, mirë po, i dhanë një post tjetër udhëheqës. Çfarë shkarkimi është ajo? Jo rastisht praktika e Bashkimit Evropian është që Republika Maqedonisë V do thotë theksin veçanërisht kapitullet 23 dhe 24, ku ka të bëjë me liritë fundamentale, liritë të drejtat e njerëzit dhe gjyqësorin dhe organet të paragjyqësor prokurorinë. E kështu më radhë, thotë, në kapitull 23-24 është ajo pikërisht që duhet fillohet me procesin e vitingut, me reformat në gjyqësor. Kur fillohet me reformat në sistemin e drejtësisë, në gjyqësor, momentin që fillohet me vetingun në skenën politike, gjitha ata të cilët do të hetohen, do të merren në shqyrtim, ata do duhet të hiqen nga pozita autoritative ose nga imunitetet të cilat mbajnë, qoftë në pozicionin ekzekutive, udhëheqëse, qoftë ato në legjislative. Dhe momentin një person i cili është nën hetime, nën akuzë, ai tërhiqet dhe skena politike do të lirohet. Dhe kështu do të fillon thot para jo rastisht fillon reformimi i sistemit drejtësisë, më pastaj kalohet në aty në politikë. Politika duke reform, duke hetuar, duke do të thotë penalizuar skenën politike, lirohet hapësira dhe këtu mendoj që partitë politike shqiptare duhet të jenë më të vëmendshme. Të jenë më aktive në gjitha proceset reformuese. Përfaqësuesit tanë politik, qoftë opozit, duhet të jenë më aktiv. Çdo komision, çdo përbërje do thotë në kuadrat që buron nga kuvendi, por edhe në çështjen e negociatave dy të kyçet edhe faktorë opozitar shqiptar. Kështu të marrim, ato duhet të fillojmë këtë marrim dhe të vetëdijsohemi se disa procese nuk i tangojmë vetëm palës tjetër. Po edhe ne jemi do thotë pjesë në kështet dhe ne jetojmë dhe do të marrim pjesë në procese politike vendimmarrëse në kështet. Pajtohem plotësisht me profesorin dhe ne si Lëvizje Besa vazhdimisht kemi insistuar që ti në inkluzivitet dhe timi pjesë e proceseve. Për fatë të keqë, qasja e qeverive ashtu si janë dhe si ndrohen është që të marginalizohen. Ne këshim fushatën për referendumin, kur në asnjë spot publicitar nuk u publikua spot jonë. Vetëm se kishte përfaqësues nga partitë politike në pushtet. Ata dhe atë moment, të një moment të rëndësishëm, të një referendumi për integrimin NATO BE, e shfrytëzonin për promovimin e tyre si parti politike. Mandej vetingun, reformën pushtetit i tashëm, dhe si e kupton, dhe çka është reforma për to? Ktheria e gjykatësve në shërbim tash të kësaj qeverie. Ajo është reformë për ata. Nëse i kanë qenë verbërisht, kanë qenë nga lista, nga notesi i ministrës punëve të mbrojtshme Jankulovska, tash janë të dëgjushëm diku tjetër. Nuk është ajo reformë. Ne do të kishim dashur që të ndigjohet zari opozitar, sidomos edhe shqiptar, duke marrë parasysh se partitë politike opozitare kanë marrë një bazen të votave në zgjedhjet që ndoshta i kalon edhe votat të partisë që është në pushtet tani. Po, pa marrë parasysh ajo. Duhet të ketë inkluzivitet në proces për të ardhë në një moment që të kemi neve një proces, një reform thelpsore dhe të mund të hapërojmë. Shihni, vetingu kërkon që funksionari të jep të drejt të qasjes në telefonin e ti dhe në e-mailin. Pa këshim pranu funksionarët që kemi tash të këtë transparentë diku shtë i dhjotë. Shime, procesi vetingut nuk ka vetëm pozitën, e do të përshin edhe opozitën, po, edhe ishtë politikanët nga që isët e ka në njëmë optimisë e profesori e cekë, u di se e që vetingut është proces i nga dashëm, i vështirë, por i sigurt, se nuk mund të anashkalohet nëse shoqëria vendion dëshiron që një ditë të jetë antare fuqiplot e NATO-s dhe e Bashkimit. Jo, na gëzon pikërisht ajo në kontaktet që kemi pas me faktorin ndërkombëtare dhe ne edhe Lëvizje Besa kemi pas problem gjyqësor si e di në kontest ku në një fazë ka pasur tentativë të ndërhyrjes të ndikimit të pushtetit dhe ne kemi pas takime me gjithë faktorin ndërkombëtar dhe na ka gëzuar fakti që vendosmëria e tyre që në këto segmente nuk kanë kompromis. E tani, kur do të fillon ajo të funksionoj, aty është ajo pikpyetje që nuk e kam qartë kur do të fillon që të funksionon ajo reformë si duhet, se do njerë... Vetëm me përfshirjen e faktorin ndërkombëtar. Vetëm me përfshirjen e faktorin ndërkombëtar, mendoj do të rritet besueshmëria e këtij procesi të vetingut në sistemin e gjyqësisë dhe në skenën politike. Pa përfshirjen e faktorit ndërkombëtar, pa
pa treguar formën transparente të veprimit të sistemit të vetingut, nuk do të ngrej besueshmërinë tek qytetarë. Se shiveni, jo rastisht edhe 36% që i dalur në votimin e referendumit tregon për një lodhje, raskapitje të qytetarëve përballë proceseve shumë të rëndësishme shtetërore. Dhe kjo ka bërë që gjitha këto kriza të një pasnjëshme politike ta dëmtojnë do të thotë qytetarin, si nga vedia, si nga aspekti socio-ekonomik dhe kështu me radhë. Dëshirë të dalë jashtë temës, po sot ishte u publikua edhe një anketë për besueshmërinë e qytetarëve ndaj institucioneve, ku gjyqësori, Ministria e Punëve të Brendshme është me të vërtet ka një besueshmëri të vogël të qytetarët, dhe këtu tha që duhet të punohet shumë më tepër që të ngritet ky nivel, që të kthehet besueshmëria të qytetarëve tek institucionet e shtetit. Po të kthyer besueshmëria qytetarëve fillimisht janë qendësore në reformat. Reforma që duhen të merren në reformimin përballë vetingut sistemit gjyqësor dhe politik duhen të merren edhe në aparatin shtetëror. Në administratën shtetërore, këtu bile së paku jam më i thirrur në këtë drejtim. Për të reformuar administratën, thotë ta reformosh shtetë. Përsa për momentin, në vendin tonë, në Maqëmni, kemi 1.300 institucione publike dhe shtetërore. Dhe imaginoni se çfarë do të thotë ti reformoni këto 1.300 institucione publike që në kuadër këtyre institucioneve ka mënyra të punësuar. Kam, do të thotë sipas raportit zyrtar të Ministrisë për Informatikë dhe Administratë Publike, ka 135.000 në punës publik, por ama pa i përfshirë disa institucione të cilat i kanë themeluar këshillat komunale të pushtetit lokal dhe disa institucione të reja. Dikon flitet sipas një analize, flitet se ka mbi 170.000 të punësuar në sektorin publik. Dhe imagjinoni 1.300 institucione publike të reformon mbi 170.000 në punës. Nuk është një proces i lehtë, është një proces i vështirë. Madje paraprakisht duhet përgatitet shteti, institucionet, administrata për një reformë të tillë. Dhe vetëm përgatitja e merr një afatkor 4 deri në 5 vjeçar. Çfarë do thotë kjo në politikë? Në terminologjinë politike, kjo do thotë një mandat. Do thotë një qeveri duhet fillimisht të përgatitet 4-5 vite me projekte, me plane dhe strategji, që pastaj në mandatin e dytë ajo të reformohet. Dhe kemi në shembullin e qeverisës së kryeministes Margaret Thatcher, ku ajo pas reformimit të sistemit administrativ britanisë dhe humbi zgjedhjet. Ajo qeveri reforma të dhimbshme, reformat administrative, në qytësi, në skenën politike janë të dhimbshme, por duhemos duhet vendi të merr. Ne nuk mundemi me këtë skenë, me këta politikanë të thotë, të antarësohemi në NATO dhe BE. NATO dhe BE janë institucione, janë unione të vlerave. Atje shkohet me vlera, me profesionalizëm dhe me qasje krejtëre. Të kalojmë kështu në fillimin e debatit, në nesër dhe zyrtarisht në Komisionin për çështje kushtetuese, fillon debati, fillon shqyrtimi i tekstit të propozimit të 4 amendamenteve të propozuara të qeverisë për ndryshimet kushtetuese në përputhshmëri me marrëveshjen e Prespas. Para se të marrë vlerësimin e juaj, lidhur për çdo nëm të propozuar veçmas, unë do t'a kisha lutur regjin të na lëshoj kronikën e përgatitur, po ashtu të deskut informativ, që ka të bëj me opinionet e përfaqësuesve të partive politike në kuvend për fillimin e debatit për ndryshimet kushtetuese. Kuvendi nesër nis debatin mbi projekt amendamentet rreth ndryshimeve kushtetuese. Kreu i kuvendit Talat Xhaferi nuk pres zvarritje gjatë debatit nga grupet parlamentare, pasi që si pas ti, gjithçka është e përcaktuar dhe përkufizuar me rregulloren e kuvendit. Afatet janë përkufizume dhe përcaktume me rregulloren, çfarë do të qoftë vlloj obstrukcioni të pretendohet, nuk mund të llogaritet se do të ketë obstrukcion, për faktin që edhe me dasht, vetëm me proceduralit shkojnë deri ditën e tretë, do të mbaron debati për amendamentet me procedurale. Edhe nga Lëvizja Besa, krahu i Afrim Gashit, presin që dinamika e ndryshimeve kushtetuese të rrjedhë si pas regulore së kuvendit. Shpresojmë që dinamika e ndryshimeve kushtetuese do të rrjedhë si pas asaj që parashëh regulorja e kuvendit. Ne si subjekt politik, kuptohet, do të prezentojmë qëndrimin tonë për se cilin amendament veç e veç. Alianca për Shqiptarët mbetet në qëndrimet e saj. Nga kjo parti thonë se do të paraqesin vërejtjet në drejtim të asaj se çka duhet të ndryshohet në kushtetut. Presim që këto vërejtje t'i marë parasysh propozusi, që në fazën e propozimit të projekt amendamenteve të ketë parasysh e vërejtje tona. Në rrasë se jo,
atëherë mbetet mundësia që ne të intervenojmë me amendamentet kur do të vijë momenti. Nga ana tjetër, kryeministri Zoran Zaev përsëriti qëndrimin e tij lidhur me inkorporimin e marrëveshjes së Ohrit në preambul. Marrëveshja e Ohrit është e futur në Kushtetutën nga viti 2002, kur Kushtetuta është ndryshuar me të gjitha amendamentet e reja, dhe realiteti ynë është pikërisht ai që vërteton se përditshmëria dhe realiteti ynë është se marrëveshja e Ohrit është pjesë e Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë. Më një dhjetor draft amendamente do të gjenden para deputetëve në seancë plenare. Sot e kastriot në dëgjuam prononcimet e vlerësimet e përfaqësuese të partive politike për fillimin e debatit për ndryshimet kushtetuese. Ju si Lëvizja Besa, çka pritni nga fillimi i debatit? Ju si Lëvizja Besa, aktivisht kemi qenë prezent dhe jemi duhet të japim kontributin ton konstruktiv, kemi qenë konsistent në kërkesat tona dhe në veprimet tona së partive politike, edhe në këtë rast në periudën kur u hap gjatë diskutimit për hapjen e nevojës për ndryshimet kushtetuese, nëpërmjet deputetëve tonë, kemi dhënë kontributin duke me diskutime, duke i përmendur çështjet të cilat kishim dashur që të jenë pjesë përballëse e shqyrtimit të këtyre ndryshimeve kushtetuese. Dhe mbasi që u votua definitivisht me 30 vota ku kanë qenë pjesë edhe deputetët tonë në atë vendim për hapjen e nevojën e hapjes të ndryshimit kushtetuese. Nëse ju kujtohet, kryeministri parafrakisht tha që dëshiron të ketë proces inkluziv dhe kërkojti tha që qeveria nuk i ka bë amendamentet, se hajde t'i bëjmë bashkë. Dhe vjojti faza kur qeveria dështë të apretit propozimin që do të vjen në kuvend me ndryshimet kushtetuese. Ne këtë apel të kryeministrit e kuptuam seriozisht dhe si Lëvizje Besa dorëzuam në qeveri kërkesat me propozime amendamentet tona duke menduar që të bëhen pjesë përbërëse e propozimit që do të vjen nga qeveria. Për shkak se opinioni e din që këto ndryshime kushtetuese si propozues ka tre kategori që mund të jenë propozues. Në këtë rast është propozuesi qeveria e Republikës së Maqedonisë. Për atë shkak ne kemi dërguar zyrtarisht dhe kemi dorëzuar 24 tetor kërkesat tona në qeveri, duke pritur që do të jetë pjesë përbërëse e tekstit. Për fat të keq, kryeministri ka qenë i zënë me trajtim dhe bisedime vetëm me atë grupin e 8 deputetëve ku e përmendën shumica e tyre është e implikuar në aktivitete inkriminuese, është në procedura gjyqësore dhe në asnjë moment nuk e pa të rrugës që të ketë komunikim me Lëvizjen Besa dhe të diskuton këto çështje për cilat ne kemi propozuar dhe arsyeshmërinë për të qenë ose mos ose jo pjesë përbërëse tekstit në propozimin që të dorëzon qeveria deri ose që dorëzojti në parlament. Çka është më e dhimbshme dhe më e çuditshme për ne si Lëvizje Besa, edhe për skaj apeli ton partive politike shqiptare, po e deputetëve shqiptarë, se ka edhe 3 deputetë shqiptarë të cilët janë në LSDM, që ti bashkangjiten dhe të mbështesin këtë iniciativë, këtë kërkesë, kërkesat të cilat janë disa për tyre edhe pjesë përbërëse e deklaratës të përbashkët që kanë nënshkruar partitë politike, ku janë obliguar të gjitha të angazhohen dhe të gjitha të mbështesin cilin do që do të jetë në proces. Njërë është e çuditshme që pse partitë politike që janë në qeveri, më vjen keq që s'ka përfaqësues nga partitë shqiptare që janë në qeveri, pse ato nuk u angazhuan që të jenë pjesë përbërëse kërkesë, to kërkesa, për të cilat janë zotuar edhe ato, e tekstit, si parti qeveritare, se dikush thotë, po jo, kur do të mbrin nga qeveria, do të ketë mundësi, ato të besoj që do të trajtojmë, natyrisht edhe profesori për këtë çështje, po parashet pyetja e parë, pse partitë politike shqiptare të cilat janë në qeveri nuk janë angazhuar për këto çështje që të bëjnë pjesë përbërëse e tekstit. Flitesh të një kohë që nuk do të mund të bëjnë ndryshime. E pam që mund të bëjnë ndryshime se kërkesat e 8 deputetëve që u shkëputën nga grupi parlamentar i Vëmëros u bën pjesë përbërëse e tekstit. Si për ato mundeshka që të bëhen, kërkesat tona s'mundeshka të bëjnë ndryshime. E dyta, në bazë kërkesës tonë që besoj që të trajtojmë edhe një nga një
një nga propozimet që ka të bëjë me preambulën, propozimin, e cila është subjekt i trajtimit tash të ndryshimet kushtetuese, se nëse dikush thotë mande retëruan pozitivt në qendrimet e tyre, një thoshin nuk mund të pranojnë se nuk mund të hynë në procedurë. E tash mande retëruan thon po jo, po dy janë subjekti, edhe pse kushtetuta në procesin e ndryshimit kushtetues, dhe në diskutimet, ka mundësi nëse ka vullnet që të bëjnë intervenime, sidomos kur ka të bëjë për përmirësimin e kualitativ. Thotë, pra shtet pyetja pse gjatë fazës të parë propozimin të cilin tash po mendohen që ta promovojnë përfaqësuesit e BD-s si merit e madhe BD-s, inkorporimi i emrit të marrëveshjes së Ohrit vetëm se në numëruar si nga dokumentet në preambul, pse këtë propozim nuk e dhanë paraprakisht ato kur erdhi propozimi i parë, por po japin tash. Mbasi neve insistojnë dhe kërkesa jonë propozimit tekstit preambulës është çështja e teksti i dakorduar dhe nënshkruar nga liderët e partive politike, katër partive politike në atë kohë gjatë ndryshimit të marrëveshjes së Ohrit, e cila në ndërkohë është deformuar me amandamente në procedurën parlamentare. Dhe si do të trajtojmë ato çifni që nuk bëhet fjalë për shqiptarët, është po ashtu konform konceptit të kryeministrit për shoqëri civile, një shoqëri të gjithë. E tash kur dikush është angazhuar, ka fituar zgjedhjen, me ato premtime, me ato angazhime, tash s'po i pranon, ka këtu dy mundësi. Një, refuzohet çdo gjë e cila vjen jashtë neve, jashtë nga partia e jonë ose nga koalicioni i jonë, dhe nuk duam as të trajtojmë, nuk e di e kanë lexuar një kërkesë, ata i kanë trajtuar, kanë analizuar dhe të gjithë na sqarojnë kush pengesa. Por deri në këtë moment ne s'kemi pas përveç disa nga deklarata, të cilat janë ndryshuar ende, nuk kemi pas sqarim pse nuk janë bërë pjesë përbërës e kërkesës. Tash është faza që kanë hyrë në procedurë parlamentare, ku përsëri do të jenë temë në komisione dhe mande në seancën parlamentare të diskutimit, dhe në bazë të zhvillimit të këtij procesi do ta shohim dhe ne shpresojmë që do të ndryshohet qasja, do të ketë qasje inkluzive, do të trajtojmë me societet dhe do të pranohen propozimet. Zoti Kastriot, më fal, Alianca për Shqiptar edhe publikisht është deklaruar se edhe krahas mos pranimit të propozimit të tyre, gjatë debatit ata sërish do të propozojnë. Vlen kjo njëjta edhe për lëvizjen Besa, gjatë debatit do të shihni mundësinë ndonjë ndryshimi apo intervenimi? Patjetër, se ashtu është procedura, kjo është e profesorit. Sot faza e parë ishte përgatitja e propozimit nga qeveria. Ne si Lëvizja Besa në dokumentuar dorëzuam kërkesë për të bërë pjesë e tekstit të propozimit. Edhe pse nga konkluzioni i cili votuam me te deputet, thuhet që obligohet propozuesi që ti merr parasysh diskutimet. Në këto diskutime ka marrë pjesë edhe deputetët tonë që i kanë dhënë këto çështje në komisione, po ashtu edhe deputetët e Aleancës. Ne kemi dozuar edhe me dokument zyrtarisht që mos tonë, po jo vetëm se diskutut, po nuk në të së në datë propozimin. Pra atë neve shkum në qeveri i dozuam që mos ja lëm këtë alibi që ne s'kemi pas propozim zyrtar. E dyta, tash në fazën e trajtimit në komisione, për sëri, deputetet tonë me diskutime do të vazhdojnë që të insistojnë që të bëjnë pjesë inkorporuese e propozimit, dhe mandej është faza tjetër kur do të shkohet amandament pas amandamentit miratimit përsëri me propozim amandamente. Po, profesor, ku jemi te propozimi i amandamenteve, para se gjithash refuzimi i amandamenteve të propozuara nga partitë opozitare parlamentare shqiptare, një nga arsyetimet ishte se propozimet dhe ndryshimet vlenë dhe duhet të jenë vetëm ato ndryshime që kanë të bëjnë që burojnë nga marrëveshja e Prespës dhe jo nga kërkesa tjera. Por është fakt dhe është realitet se në opinionin brenda shqiptar u debatua se tani është momenti i duhur që kur të hapet kushtetuta të inkorporohen edhe propozimet. Në veçanti, zoti Kastriot, ishte avancimi gjuhës shqipe për thjesht disa çështjet që i tangojnë. Do t'i përmend këtu edhe për informim të mendjes, edhe një herë edhe profesori besoj që edhe ditë, një është propozim për preambulën, e cila është çështje e ndryshimeve edhe që rrjedhin nga obligime nga marrëveshja e Prespës, e dyta është amandamenti i cili ka të bëjë për rregullimin e përdorimit të gjuhës. Se ne jemi të vetëdijshëm që gjatë tentativës për të sjellë një ligj
për përdorimin e gjuhave, ku nuk specifikohet, vazhdimisht edhe në atë debat me deputetin jonë në komision mundoshte që t'je propozimet dhe intervenimet, parësyetimi ishte që nuk mund bëhen për shkak të pengesaj kushtetuse. Ne dumë të te kalojmë kështë tash, masi që kushtetuta nuk hapet çdo ditë, e ta shfrytëzojmë rastin së bashku ta te kalojmë një çështje të për cilën edhe LSDM-ja ishte dhe u angazhua edhe në fushat si premtim, po edhe gjatë procesit të sfidës të ligjit, të përdorimin e gjuhëve. Intervenimi tjetër është propozim në nenin e 29 kushtetutës ku flitet për diasporën, ku në tekstin e parë që erdhi flitet për do të angazhohet për mbrojtjen dhe zhvillimin kulturor të Maqedonas. Edhe këtu ne duam që mos të favorizohet, por të angazhohet për të gjithë, për gjithë shtetasit që jetojnë, të Maqedonisë që jetojnë jashtë, popullit popull që jetojnë jashtë. Dhe e fundit është po ashtu një nen i cili nuk është vetëm se kanë këto kërkesa, minimum përveç ligjit dhe përdorimit të gjuhës shqipe, cili direkt i prek shqiptarët, por do të kishte dhënë një kontribut edhe për përmirësimin dhe rregullimin e raporteve shoqërore në Maqedoni, edhe do të kishte efekt edhe në etni të tjera. Pika të tjera të gjitha janë në benefit të gjithë qytetarëve. E pikë propozimi 4 ka të bëjë me rregullimin e autorizimeve të kryetarit të shtetit. Masi ligjet miratohen nga ana e kuvendit për herën e dytë, siç e kemi rastet që ai është duke bllokuar, këtë mundet kryetari i kuvendit mund ta nënshkruaj dekretin dhe të mund publikohen dhe të bëhet i plotfuqishëm. Profesor, ka pas vend për inkorporimin edhe të kërkesave të partive opozitare shqiptare? Në parim, nuk është hera e parë që kërkohen plotësime, ndryshime të kushtetutës së vendit tonë. Të thotë, është thënë, është shkruar, është kërkuar edhe më parë nevoja për plotësim ndryshimet e kushtetutës. Pasi që praktika 27 vjeçare e implementimit, të thotë, e kësaj kushtetute të vendit, duke i përfshirë edhe plotësimet të cilat rrodhën nga marrëveshja Kornizë e Ohrit në vitin 2001, thonë që Maqedonia, kushtetuta e Maqedonisë nuk i ka përmbushur nevojat e gjithë qytetarëve të Maqedonisë, veçanërisht neve të qytetarëve e shqiptarë. Inkorporimi i marrëveshjes së Ohrit, do të inkorporimi në preambull nuk është gjë e vogël i marrëveshjes së Ohrit. Pasi që tani është rast specifik, po bën ndryshime kushtetuese konform një marrëveshje të arritur mes dy kryeministrave të vendit. Do thotë është pak më specifik, është fushë më e ngushtë. Këtu hapësir veprimi, do thotë për më tutje, varet vetëm në qoftë se ka do thotë gadishmëri politike, disponim vullnet politik të forcave politike. Në këtë rast, inkorporimi në preambull se kushtetuta si akti më i lartë juridiko-politik i një vendi përbohet prej dy pjesëve, preambullës, pjesës hyrëse, ku tregon mbi historikun e krijimit të shtetit. Dhe këtu të inkorporohet marrëveshja e Ohrit nuk është një gjë e vogël. Thotë, këtu ishte një e arritur e skenës politike shqiptare. Por ama, a mjafton? Jo. Është dashur që të intervenohet vetëm se si për me këtu inkorporimin veç si përmendje, veç përmendjes së dokumentit. Preambula është pjesa hyrëse historike, do thotë, është pjesa normative, pastaj vazhdon me nenet e ndara substancialet përbërëse marrëveshja e Ohrit të hyjë të inkorporohet ashtu si është dakorduar, një preambull me cilën mundem ta lexojmë edhe kushtetuta në fakt vetëm se për përmendja, më falni për ndërhyrjen, ju lutem, se zakonisht nuk duhet të ndërhyj, po që për shkak të aktualitetit. Veç përmendja dhe mos inkorporimi i tekstit i cili do të reflekton marrëveshjen e Ohrit, frymën e Maqedonisë, është njësoj sikur të merrem një antibiotik kur i smurë veç ta mbajmë në xhep, a nuk e marrëm. Marrëveshja e Ohrit është inkorporuar si pjesë do të thotë integrale në me tre aneksat e saj në kushtetutën e vendit. Tu tash këto ndryshime kushtetuese është intervenuar në preambull, do të thotë me përmendjen e marrëveshjes së Ohrit. A mjafton? Normal që nuk mjafton. Unë për vetë kam bërë thirrje nëpërmjet të opinionit tim të botuar që të intervenohet bileshpakun të shfrytëzohet ky shans, ky moment, edhe në nenin 7 të kushtetutës ku thuhet për përdorimin e zyrtar të gjuhës maqedonase, ku gjuha maqedonase dhe shkrimi i saj cirilik është gjuhë zyrtare, në vazhdo dhe gjuha shqipe dhe shkrimi i saj latin. Por ama duke i marr do thot parasysh se vendin çfarë situatë ndodhet. Tash jemi në procese do thot integruese, na pret antarësimi i vendit në NATO dhe OBE, është ko që duhet merren ndryshimet për bazë vetëm që vinë dalin nga marrëveshja e prestës. Në qoftë se është dashur, shembull, të ndryshohet, atëherë janë një shans shumë i mirë i subjekteve politike shqiptare të tregon pak më të vetëdijshme gjatë formimit të koalicioneve të ardhshme e qeveritare. Në momentin në formimin e ndonjë qeverie të re,
Atëherë kushtojnë subjektet, kushtojnë subjektet politike të palës tjetër, që të ndryshohet edhe ky në 97 kushtetutës. Ose për shembull edhe para kësaj, do thotë nëse nuk pse nuk ish dash 10 situata deri këtu, nëse hartuesit e marrveshjes së Ohrit kishin qenë ekspert vërtet në vitin 2001 kur është hartuar. Dhe këtu ka qenë nëse mund ta quaj gabimin në hartim të marrveshjes të Ohrit. Sepse ne kemi lënë në shkencat në juridik, në shkenca politike, të shkruar edhe të menduar juridik. Aktet juridike, qoftë kushtetut, ligje dhe akte nënligjore, duhet të jenë të shkruara shkurt dhe qartë. Dhe shifeni do të thotë ai përparësia e hartimit të marrveshjes së Ohrit, sepse unë ndryshe. Do të thotë disa herë kemi dhënë këtë provim për marrveshjen e Ohrit. Marrveshja e Ohrit është shënuar nga 11 akademikët universitar të Universitetit Shën Kirili dhe Metodë dhe nga Akademia e Shkencave, ndërsa nga pjesa shqiptare është hartuar nga 2-3 personalitete. Do thotë, këtu faktori politik shqiptar duhet të tregon gatishmëri gjithmonë bashkëpunimin me elitën akademike. Dhe këtu ka ardhur kjo problematikë e zbatimit, mos zbatimit, futjes apo mos futjes së gjuhës shqipe në kushtetutë daton që nga hartimi vetë marrveshjes së Ohrit. Dhe këtu ajo 20% në ato komunat gjithë të flitet edhe ajo gjuhë zyrtare, po është dashur zaventsohet që në start marrveshje të Ohrit, gjuha shqipe dhe shkrimi i saj latin. Dhe pastaj këto probleme mos na paraqiten tani. Po gjithë momentin ne duke persona të njëjtë në politikë, persona të njëjtë në çdo fushë, duke dashur të tregojmë profesionistë çdo fushës, vjen deri në këto pasojë. Zoti ka thënë, ne jemi konsultuar po ashtu edhe gjatë prezantimit të teksteve me ekspert dhe me profesionist, këtë vetëm se them që pajtohem plotësisht me apelin, duhet edhe dyhanshëm me një fjalë, duhet edhe profesorët në akademi, profesorët intelektual të jenë më vigjilent dhe më kooperativ duke dhënë kontributin e tyre se fund fundit edhe nuk ka nevojë edhe publikisht të ekspozohem që janë duke ndëmuar në një subjekt apo tjetri politik shqiptar dhe të japin kontributin profesional. Në konsultimet që kemi patur me ekspert, teksti i preambullës së cili është dakorduar dhe teksti i preambullës së cili është integruar është ndryshuar, i devijuar dhe prat gjeneron probleme edhe mbas 2001-shit e këndej. Sa i përket atë që përmendet që është mirë që faktori politik në marrveshje pas zgjedhore, para formimit koalicioneve qeveritare të ngrinë këtë, unë plësisht pajtojnë, mirë po pëse si kanë ngritur, pëse si kanë njërë, a kanë do një marveshje, a kanë i pajun do një marveshje të partive politike që kanë janë në koalicion qeveritar dhe rimë të anë që ta publikojnë. Një nga kushtet e vizës besa ka qanë që pa marveshje, transparente të shkruar, që të kjetët si prologaridhanje, ndaj elektorat dhe populatës, që me cilat pika neve hymë në koalicion qeveritar, me e afatizuar, nuk do të hymë. Dhe këtu ishte një nga pengesat. Ne shohim që nuk e dim disa pse kanë hyrë në koalicion qeveritar. Dhe nuk e dim fare a kanë marrveshje apo jo, mos përveç përmendjes të çështjeve. Po këtu mirë po, mirë po kritika pikërisht të Komisionit Evropian, transparenca, llogaridhënie. Po, subjektet politike shqiptare mos fokusohen gjatë formimit të koalicioneve qeverisë se vetëm në ndarjen e eshaloneve. Ka çështje shumë më të rëndësishme, sikur që mund të kursohet me ndryshimet kushtetuese, do shtë në formimin e qeverisë re. Unë uroj që subjektet politike shqiptare, pa dallim pozit, opozit, të jenë unike në qëndrime, si që janë unike për procesin eurointegruës për NATO dhe BE. Për procese kombëtare nuk kemi pa që jeni unike, fatkesisht. Thirë njëra parti tjetra bojkoton, e thirë kjo tjetra bojkoton dhe subjekti politik tjetër. Qeni unik edhe në çështjet fundtare, si qeni unik në procesin eurointegruar. Dhe vjen mirë që ju si lëvizje sot nuk i keni lëshuar seancën e komisionit parlamentar. Duhet gjitha subjektet politike të kyqen në atës debat të komisionit parlamentar dhe qeni unik në qëndrime. Sepse bëhet fjalë për integrimin e vendit, nuk bëhet fjalë për integrimin e një pjesë qeshërisë. Andaj, do të jenë vëmëshën gjithë do të aktere tonë politikë, se vjetë tonë politikë, që proceset me rëndësi komptare për ne, për palën shqiptare, të jenë unikë dhe të harmonizoni qëndrimit. Dheri më tash nuk kemi pa harmonizim qëndrime me këtë drejtë. Po, falë, thotë, për çështjen e referendumit si e përmendet, kemi pas qëndrim unik, dhe mendoj që qëndrimi shqiptarve, se përket integrimeve, është i pa diskutushëm. Dhe ne kemi bërë një fushat për referendumin edhe me motën po për NATO dhe BE si shqiptarë dhe jo si përqindje.
dhe gjatë ditë fushatës edhe në debate po edhe me elektoratin e kemi sqaruar që e mbështesim procesin e integrimeve. Mirë po, mbasi ky proces ka edhe fazën e ndryshimeve kushtetuese, do t'i ngremë këto çështje. Shifni, kushtetuta nuk ndryshohet çdo ditë. Mandej edhe në dokumentin politik dhe në programin Lëvizje Brenda, që nga themelimi kemi thënë që është momenti në një kohë paqë, se ndryshimet kushtetuese mbas konfliktit armatos 2001, mbas luftës, edhe ndryshim kushtetuese mbas ndarjes të Maqedonisë nga Jugosllavia, kur gati se do gjitha republika tjera patën pasojë dhe lufte. Tash është momenti kur jemi duke folur për integrimin në NATO dhe në BE, kur jemi duke ndryshuar kushtetuesen që së bashku, vetëm se me partitë shqiptare, por të gjithë partitë që përfaqësojnë të votuesit e tyre dhe popullit në Maqedoninë, të diskutojmë për këto çështje për ta ndryshuar, për të bërë një kushtetutë më kualitative. Një kushtetutë e cila do të jetë generator i paqes, i harmonisë, se jo të jetë vazhdimisht generator i krizave. Ju e dini që me ndryshimet që u bën në kushtetutë mbas 91-shit, që u ndryshon disa nga kushtetuta, disa drejta të cilat i kanë patur shqiptarët me kushtetutën e 74-shit, vetë se u bë një generator i krizës dhe erdhi te konflikti armatos. E tash sa i përket për unitetin. Ne pra të ngrita e si pyetja dhe unë nëse keni përgjigje ju mund të më thoni, unë se kam të jartë si mundet me automatizëm që partitë shqiptare, qoftë ato që janë pozitë, gjithë në opozitë, që mos tullin e të koordinohen për këto çështje që kanë të gjitha i kanë në programet e tyre. Një, veç kësaj partitë të cilat janë në nënshkruese të një dokumenti, ku përmbahen çështja e gjuhës është definuar sakt në deklaratën e përbashkët. Kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami pa tentativë që të takohet me përfaqësuesit e partive politike shqiptare. Thotë pati takim me kryetarin e PDSH-s, Vetëmend Thashi, mandej pati takim me zotin Zjadin Sela mbas takimit që kishin me zotin Zëman, ndihmësin Zëman sekretar, zotin Metri Palmer, ka kontaktuar edhe me zotin Aliameti për të realizuar një takim në fazën paraprake që ne të koordinoheshim dhe ta diskutonim. Fundit i balafoqonim argumentet, ato të na tregojnë që pse. Mirë, se shifni, vetëm të thuash jemi në një proces mund të rrezikon. Ne nuk kemi argumente që komuniteti ndërkombëtar ose që ky proces e rrezikon procesin e integrimit. Pse? Nuk ka thënë Greqia nëse preket cili ndonën tjetër. Jashtë tjetër, përse i po flasë dy nga nenet veç janë si subjekt që rrjedhin nga marrëveshja e Prespës, atëherë se pranojmë, atëherë mund thuhet që ju mos po e rrezikoni procesin. Jo, ne po mundohemi që ta ndihmojmë, më kuptoni. Edhe nuk bëhet fjalë për disa për kërkesa të rënda, por për kërkesa të me fakte dhe me argumente të mbështetura që vetëm do të kishin kontribuar për përmirësimin e kushtetutës si dokumente në rësishmë pështet dhe në hapërimin ton drejt aliancëve të cilat i kanë këto vlera, vlerët e barazis, dhe atë kur një shoqëri e multietnike duhet të reflekton shifni, se tash po bjen që kryeministri po promovon shoqëri për të gjithë në konceptin e shoqërisë multietnike, mirë po do shtetin po e bën një etnik. Dhe me këto ndryshime, dhe se intervenime që do të bëjmë, për edhe me propozimet që jam parashtruar nga deputetet që shkëputën nga Vëmëroja, është një përforcim plus sa më shumë, vetëm se e përket etnisë të tyre dhe po fjen puna që po degradohet pjesa jonë dhe ne po kemi një asimetri ndër me realitetin shoqërorë dhe shtetit. Kështu që për mu, unë e përsëri apeloj, nuk është dëvonë, ja, të këtë të fillon diskutimi, të gjithë partitë politike shqiptare, të kryetarët e tyre, që të takohen, të ulen, të konsultohen për koordinime, të gjithë deputetet shqiptarë që janë, pa marë parasysh cilës parti, opozit, të ulen dhe të diskutojnë këto çështje, të gjithë deputetet nga LSDM-ja, nga VMR-ja, që janë në parlament, të ulen, të bisedojnë. Ne kemi dashur që të fillojmë një proces të diskutimit dhe ballafaqimit. Shifni, kur diskutonte deputeti i cili ishtë nga grupi parlamentar të Vëmëros, dilte kryeministri thoshte, ose deputetet tjerë, shumë më pëlqeti ideja diskutimi juaj.
Ndërsa kur fliste deputeti Lëvizjes Besa për çështjen e gjuhës shqipe që ai një deklaratë që u ndjeva shumë krenar kur e fola gjuhën time amtare në Parlamentin Evropian, dhe deputeti thotë edhe unë duhet të ndjem krenar dhe ta flasë unë gjuhën, ai thotë do ta flisni dhe ju e gjuhën se Shqipëria do të hyjë në Unionin Evropian. O zotë, neve nuk i realizojmë drejtat në përmjet Shqipërisë. Ne jemi shtetas të këtij shteti që kemi ndërtuar dhe kontribuojmë. Shihni në çfarë qasje me një fjalë ndaj shqiptarëve. Dhe kjo qasje të lejohet me një fjalë të nëpërkambet kërkesat historike që nuk janë sot që kanë gjetur Lëvizje Besa, nuk kërkesat inkluzive. Janë prej pavarësisë, kërkesat që vazhdimisht po situata ndërthana kur jemi në negocime me sipër. Nuk mund të ketë fitimtar 100%. Këto janë negociata, janë natyrshme, janë normale. Dhe negociatat mund të vazhdojnë, ashtu siç kanë vazhduar nga Nathenisha në 2001 me ndryshimet kushtetuese, mund të vazhdojnë edhe tani. Hapi i parë është bërë me preambulin. Ndoshta hapi tjetër i radhës do të jetë pikërisht ndërvenimi në nenin 7 kushtetutës, në alinejën e parë për inkorporimin edhe gjuhës shqipe në kushtetutë. Që ju bjen të thotë si përgjegjësi, si punë subjekteve politike shqiptare. Negociata fitimtar 100% nuk ka. Nuk është do të thotë me rrethanat me aktualitetin e tanishëm politik, do të thotë me fitimin e kryekuvendarit, do të thotë kryeparlamentare shqiptar, me ofeqjen e negociatave nga do të thotë nga një shqiptar, do thotë këto rrethanat paksa kanë ndryshuar, do thotë atë situatën dhe atë fytyrën politike etnocentrike që instalon mundon të instalon të VMRO-ja në Maqedoni, vetëm Maqedonës janë ata përgjegjësit për situatën politike dhe ekonomike të vendit. Tani situata po fillon ndryshot, por ama momentin kur subjektet politike janë të koordinuara ndërmjet veti në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk ka kusht që nuk ja ofronon kërkesat e juaja. Por momentin kur subjektet politike nuk janë të koordinuara brenda vetë, po shumë mirë që ka shumë më lehtë nga faktori politik maqedonas. Vetëm fal, do të lidhem se përmendi përfaqësimin e shqiptarëve në ciklin investitor dhe po të tjera. Nuk është kjo risjen e kaluar, mendoj pas pavarësisë ka patur këto momente dhe cilat janë keq përdorur dhe un po kam frikë se po vim në situatë të njëjtë. Kur kërkoheshin që të zgjidhen çështjet, kërkesat e shqiptarëve në instanca të larta, kombe të bashkuara, me institucione ndërkombëtare dhe shkonte një delegacion shtetëror, në atë kohë tash i ndjeri kryetari Kilios Bigorov, dhe përfaqësuesit ndërkombëtar i thoshin çka si janë çështja e kërkesave të shqiptarëve, drejtave shqiptarëve në Maqedoni, ai referoheshte personit i kishte në delegacion, thoshte po si më pyetni mua për drejtat shqiptare, unë kam këtë person i cili ishte shqiptar, nuk është vetëm se përkatësia etnike në një përfaqësues të kesh, do të duhet në mënyrë kualitative, substanciale, të tregohet veprimi. Pse përfaqësuesit e partive politike shqiptare, mendoj, në kjo pyetje se nuk keni obligim, por tash jemi ne bashkë, pse ato nuk insistuan që të diskutohet në fazën paraprake që të bëhet një diskutim, se fund-fundit mundeshte të vlerësohet, të diskutohet procesi ne. Ne ende jemi në bisedim, s'është bisedimi ai nëse takon dikën në bife kryeministi, unë u takova bisedoj. Jo. Tulemi bisedojmë dhe të thuashte që këto pika munden të trajtohen, këto pika është problem, po për këto pika do të kemi dakordim dhe do të angazhojme në këtë periudhe në arshme, në këtë fasë. Sifni, ato i hikin, duan që ta lënë të hapur, që sa ko po për legalizohet përdorimi gjuhës shqipe. Aktim, unë do të kësha shtuar vetëm të zotë Kastriotit, përgjithësi subjektet politike shqiptare, a e kanë lëshuar ndoshta edhe rastin, shansin, për të inkorporuar këto kërkesa për avancimin e çështjes shqiptare në Maqedoni me hapjen e ndryshimit të kushtetutës, apo ashtu dhe siç përmendët do të pritet ndoshta edhe një kohë, po që askush nuk din se sa edhe sa vite duhet të kalojnë për të hapur sërish kushtetutën. Hapa pozitiv që janë ndërmarrë, do thotë me sjelljen e ligjit për gjuhën shqipe. Tani fill pas këtyre ndryshimeve më to që të hyn fuqi edhe ligji gjuhës shqipe, futja në preambulë marrëveshjes së janë hapa pozitiv që janë ndërmarrë. A janë të mjaftuar. Që askush nuk i konteston. Nuk i konteston, vetëm po të hynë edhe fuqi edhe ligji gjuhës shqipe, por kishte që e mirë që shfrytëzohet edhe çështja të inkorporohet edhe neni 7 i kushtetutës, por ama rrethana të cilat enkas do thotë disa herë paraqitja e kryeministit që këto ndryshime kushtetuese do të bëhen konform vetëm marrëveshjes së presës, mendoj se kaq tani për tani kjo kaloi.
ju ngele që në tarmën, ja, shansët mirë kanë që në formimet të arshme të qeverisë, par koalicioneve qeverisëse, partitë politike shqiptare, në formë të unifikuar dhe të koordinuar me bashkimin, me alatët të bashkimin evropian dhe shtetet e bashkuara, që të parashtrojnë këtë kërkesë, sepse kushtetuta në fakt si akt juridiko-politik i një shteti, duhet i paraqesë vlerat e popujve ose popujve të cilët jetojnë mrenda një shteti. Do thotë është kushtetuta ajo që i zhvillon, jo u garanton liritet të drejta dhe që i zhvillon shtetin. Dhe këtu mendoj që kjo çështje në tarmën jo të fort larg do të merr një epilog përfundimtar. Por ngele që partitë politike të jenë më të vëmendshme. Më të vëmendshme në gjitha proceset e tjera. Të kyçen, të aktivizojnë dhe të koordinojnë ndërmjet vetë. Debate do të kemi pothuajse deri në fund të vitit apo në mesin e muajit të arshëm të vitit të 2019 derisa bëhet akti final i miratimit të ndryshimeve të kushtetutës. Zoti Kastriot, gjatë këtyre debateve, a shpresoni, a jeni optimist bashkë që së paku këto propozim amendamentet të qeverisë në këtë formë që janë mund të ndryshojnë në avancimin diçka më të mirë të marë në përgjithësi të qytetarëve? Po, i pyetur edhe përpara se të vinë propozimet, kam thënë që kam qenë optimist që do të kyçen propozimet, disave propozime që të trajtohen, do të inkorporohen si pjesë përbërëse e propozimit nga qeveria. Për fatë keqeja nuk u bë, shpresoj që tash në gjatë procedurës në parlament, në mjetë debatit, do të diskutohet për këto çështje dhe do të ketë gatishmëri dhe mbështetje së pari nga deputetet shqiptar, mandej nga deputetet e partisë edhe që nuk janë shqiptar të partisë në pushtet, e cila pretendon që don të bën, nuk i ndan qytetarët në bazë të përgatitjes etnike, që të bën një veprim që tregon në vepër, jo vetëm konkretisht, që po bën tentativë që të bëhen ndryshime që do të jenë në benefit gjithë qytetarëve, por edhe të shqiptarëve. Dhe pres që të ketë një komunikim dhe një inkluzivitet dhe një koordinim gjithë faktorëve që janë të kyçur në këtë proces, për shkak se është një shans i mirë për të korrigjuar të gjitha problematikat më të mëdha që kanë buruar nga kushtetuta me paqartësia. Ju jeni dëshmitar që edhe të çështja e ligjit të gjuhës, në një kohë ishim bindeshim që gjuha sipas kushtetutës është zyrtare. Mandej përsëris bashkë zyrtare, pse? Për shkak të interpretimit të ndryshëm nga ekspertët. Ne mund të mbledhim një panel ku ka ekspert të drejtës kushtetuese, po edhe të njerëzve që kanë marrë pjesë në shkrimin dhe të japin ndërtime ndryshme. Basi kemi problem, hajtë ta precizojmë, ta korrigjojmë, ta konkretizojmë, ta trajtojmë. Jam optimist dhe pres që të ketë qasje të ndryshuar dhe të bashkëpunimit në mes faktorit të politikë shqiptare. Artim, pret një debat të ashpër, një debat konstruktiv që do të jetë për ndryshimet e kushtetutës. Mirë, që nesër më do të fillojmë zyrtarisht debatin në kuvent, është një shans dhe moment i mirë që të shtrohen të gjitha çështjet, diskutohet, debatohet, tu pa më dyshje se opozita maqedonase do ta shfrytëzon këtë për marketing politik, për folklor dhe për politika poena politik. Uroj që subjektet tona politike shqiptare të jenë më të matur në këtë drejtim. Më shfrytëzohen debatet gjëra për populizëm, për poena politik, por të harmonizohen qëndrimet, të jenë në raport në kontinuitet me faktorin ndërkombëtar dhe ky proces njëherë përgjithmonë të merr fund, të ndarsohet vendi në NATO dhe BE, ndërsa të çështjet e tjera dhe të faktori politik shqiptar të harmonizojnë qëndrimet dhe të shtojnë hapur përballë faktorit politik Maqedonas gjatë formimit të institucioneve të reja qeverive të reja kështu me radhë. Kështu që prej nesër do të kemi shans të mirë që të ndjekim debatet. Më thashë opozita Maqedonasa do të shfrytëzon këtë përqeshtje populizmi, do thotë për të rikthim të saj në skenën politike pas një humbje të madhe të elektoratit dhe përqarjes së saj. Por urej që faktori politik shqiptar të jetë më i vëmendshëm në këtë drejtim. Zoti Kastriot, zoti Arktim, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në panelin e sotëm në Argument. Ne s'do mendse edhe në emisionat e ardhshme, kryesisht do t'ja kushtojmë debateve për ndryshim, për propozim amendamentet për ndryshimet e kushtetutës, sepse qytetarët kanë nevojë që të njihen më përse afërmi se çka konkretisht ndryshohet dhe
çka është në të mirën, a është në të mirën e të gjithë qytetarëve të vendit. Shkues të nderuar, ndo që të debatin e drejt për drejt në argument. Ju falim derit për vëmendjen, në atë një mirë.